Vetëm një denoncim për korupcion është bërë nga qytetarët shkodran në numën 129 të policisë gjatë muajtë kurik. Këtë e konfirmon raportin Ministrisë së punëve të brëndshme për kurikun, ku të regohet që në total drejt numit 129 të policisë. Vetëm në shkoder janë bërë 3528 telefonata, nga të cilat 213 kanë qënë të reme, dërsa numën me malithirive ka qenë për shkelin e regulave të qarkullimit, por nuk mungojnë edhe telefonatat për denoncimin e lunes në familje. Policia shtetit ka bërë bilancin e punës gjatë muajt kërik, i cili karakterizohet nga një ullje ndjesh me numit e vrasjeve, si edhe aksidenteve me vdekje. Gjatë kërikut, në shkodër janë shënuar 10 aksidente, ku ka vdekur një person dhe janë plagosur 9 persona. Gjithashtu, si pas bilancit të Ministrisë e Brëndshme, përshka këto operacionit në Lazarat, është rritëm me 400% sasi e marihuanës e sekostruar. Ndërsa në qarku në shkodrës, janë arrestuar 3 persona me mbi 5 kg drogë si dhe janë asgjësuar mbi 26.000 bim narkotike. Shifra totale se kuestrimeve dhe konfiskimeve në shkallë vendi është rreth 3 milion euro. Janë 216 persona të shpadhur në kërkim nga policia, ndërsa është rritur me 190% nëmri personave të proceduar për korupcion dhe me 38.9% nëmri personave të proceduar për krime ekonomike. Nëmri aplikimeve për letë njoftime në Shkoder ka qenë redhë 600, ndërsa për pasaporta biometrike në Shkoder është 1.112. Ministria Brëndshme ka njoftuar totalin e hyrë e daleve nga kufite e vendit, nëmri cili është tue si barabart me shtetave shqiptarët të huaj, që kanë hyrë apo kanë dal nga Shqipria.